Ime. Domethënë, shpjegimet se pse gënjen njeriu në kuptimin ne po e themi pra, kur je i pasigurt, kur je i rrezikuar, kur je në hall, kur ke ku do të ndryshme. Po ke shpjegimet janë të justifikohen. Po nuk justifikohen. Dhe fëmijët sidomos, fëmijët nuk kanë asnjëherë rast, më fal. Nuk kanë asnjëherë arsye për të gënjur. Pse? Sepse duhet të jenë të mbrojtur fëmijët. A, duhet të mbrojtur fëmijët. Kanë prindër të dhunshëm detyrojnë, pastaj detyrojnë prindrit të gënjejnë. Nuk është, ajo nuk është normaliteti. Prindrit e dhunshëm nuk është normaliteti. Fëmijët duhet të mësohen të mos gënjejnë asnjëherë. Sepse dhe gabojnë, edhe normal gabimi duhet të tregohet, pse mos tregohet. Fëmijët nuk duhet gënjejnë, nuk duhet normalizuar kur gënjeshtra me fëmijët. Për shembull, një nga tronditjet e mia, mund të kem qenë 20 vjeç, kisha një mësuese, nuk ishte mësuesja ime, po ishte një mësuese që në një bisedë me dikë po fliste për djalin e saj dhe tha, "S'di të gënjej fare ai budallaj." Dhe kur unë kam dëgjuar atë, jam tronditur. Një mësuese apo një nën, ajo duhet ishte të thotë për fëmijën, nuk di të gënjej fare budallaj, për mua është traumatike, dhe duhet të jetë traumatike. Ne nxisim, pra e promovojmë apo Eduard Trokas, një person që është pak diplomat, pak jo, që është gënjeshtër.